disponimin dhe orientimin e votës qytetarëve. Prandaj po, unë mendoj se ka pas ndikimin e vet, edhe pse zoti Ladrosi nuk shquhet si ndonjë partizan i madh i Partisë Demokratike, sepse të rrugtimi i tij politik ka përcjell në për subjekt ndryshëm, mbajtje qëndrime sipas futit personal dhe të interesit personal. Si lider lokal, si udhëheqës i bashkisë atje, ka treguar rezultat, është kampion mirë siç e thotë ai, dhe prandaj edhe kanë mbështetur qytetarët. Por në raport me partinë ka pas hapje, ka pas mbyllje, ka pasur largime, reagime, pakënaqësi, hatërmbetje, të cilat e kanë ndikuar normalisht edhe procesin e brendshëm. Votimi i këtij nomadit, si e pat emrin, Dymal Basha, për kryetar të kuvendit, unë mendoj se kjo ka qenë shumë e dëmshme, nuk i ka kontribuar stabilitetit të brendshëm politik shtetëror, po flas, sepse kem me të bëjmë me një figurë që është pa integritet, një figurë që ju e shihni në eventet ndërkombëtare, do të thonë kur NATO i organizon diçka, nuk e rezervojnë as vendin si zyrtar shteti, tash një kryetar kuvendi që nuk e pranon NATO-ja dhe nuk i rezervon vendin ulsen, atëherë imagjino çfarë qëndrimi ka ndaj shtetit si tërësi, sepse kryetari i kuvendit është njëri me përgjegjësi brenda vendit. Por për personalitetin e tij individual është shumë larg, është larg identitetit që duhet ta bardhë, integritetit që duhet të pas një lider. Prandaj gjitha këto kanë ndikuar në krimin e pakënaqësive. Mirë po, ne si persona duhet jemi të matur, sepse unë mendoj se Partia Demokratike megjithatë ka arritur të mbijetojë ndaj gjitha këtyre sulmeve, këtij frontit të hapur, të edhin veç në zgjedhjet 2021, të gjithë kanë vend vit kuqe me Partinë Demokratike. Domethënë një izolim i tërshpishëm kombëtar ka qenë. Dhe me marrë drejtimin e një partie në atë situatë, do është një sakrificë shumë e madhe. Edhe kjo ka qenë një moment që me të vërtetë është dashur me pas se ku qëndron fuqia zotit Krasniqi apo kurajo për të vënë kryet një subjekti që ishte sulmuar po thuaj nga gjitha. Megjithatë perceptimi ishte një kryetari shumë të qetë ose të butë dhe se mori ndoshta përgjegjësinë edhe asnjëherë për të kandiduar për të qenë kandidat për kryeministër. Po, edhe këtu kanë pas efektin e vet. Tani në qoftë se ta zëm për kryetar për kandidat për mandatar qeverie vendos ta zëm këtë rast ishte zoti Hamza ose për kryetar të kryeqendrës që ka peshën e votës pothuajse tamam me baraz me kryeministrin e kryeqendrës Prishtinës që atë zotin Ismail atëherë pse të shërben kryetar Llako dhe kjo pyetje është dëgjuar në përdorat partijake. Mirë po megjithatë mbetet një figurë që duhet të vlerësu për punën dhe kohën sa ka qëndruar në krye të partisë, përkundër faktit se ka ardhur në rrugët e tilla të imponuara të votimit brenda konventës me procedura që ende nuk janë në harmoni me një proces të rregullt zgjedhor dhe gjithmonë ka ekzistuar paragjykimi se është i stisur nga qarqe strukturat fuqishme dhe kutadione dhe këto e kanë ndihmuar ndoshta edhe për ta pasur atë autoritetin drejtues si lider partie apo si një lider në institucione shtetërore. Zoti Berisha, pas bekimit që i dha Mevli Krasniqi, shumë në rrjetet sociale kanë filluar të urojnë Bedri Hamzën për postin e kryetarit. Ju mendoni që është i duhur ai për drejtimin e PTK-s? Tani, shife, këtu nuk bëhet fjalë për të duhurin ose jo, me automatizëm bazë të organeve dokumentacionit dhe konsolidues të partisë vjen nën kryetar, njëri nga nën kryetar dhe ushtron detyrën deri në mbajtjen e konventës. Në konvent nuk do të thotë se është një kandidaturë, është një propozim i zotit Krasniqi, mund të paraqiten edhe propozime të tjera. Pse jo? Afrima dhe demokracia brendshme tolerohet dhe pastaj do të shohim se kush do ta drejtojë. Personi më i përfolur, më i paragjykuar se mund të drejtojë më së miri partinë është zoti Hamza. Nëse konventa do të vendosë, sepse edhe kjo është një zgjedhje e jashtëzakonshme, nuk është ajo zgjedhja e duhur që pritet për të bëhet përmes procesit zgjedhor brenda partisë, por është një zgjedhje domosdoshme për shkak se jemi në proces edhe të përmbylljes ballotazhit, por edhe të zgjedhjeve nacionale që mund të pritet shumë shpejt ose konsolidimit të institucioneve të brendshme qeverisë e tjera dhe po i mori votat edhe zoti Hamza. Shqipe, Bedri Hamza është një personalitet që është histori e suksesit, është identiteti apo ta them më trosh çdo arritje në këtë vend. Që nga momenti kur është marrë si rënoi pas luftës. E deri tek momenti kur e shohim sot me tërë këtë infrastrukturë të konsoliduar dhe proces shtetëror, mozaikun institucional shtetëror të përmbyllur, e kanë në nënshkrimin e Bedri Hamzës.
qoftë si ministër financës, qoftë si guvernator banke, qoftë si në gjitha pozitat, ky ka qenë në nënshkrimi i tij qëndron në çdo sukses infrastrukturor dhe zhvillimor të Kosovës. Prandaj është një njerëz që ka një histori suksesi brapa vetes, ka një background edhe përgatitur të mirë, dhe unë mendoj se është personi i duhur për ta drejtuar jo partinë, por për drejtuar nesër edhe qeverinë edhe shtetin. Siç ka brenda Partisë Demokratike edhe shumë personalitete të tjera që mund të jenë drejtues të shtetit. Ju thatë një zgjedhje jashtëzakonshme në këto kushte tani, po ndoshta edhe zgjedhje provizore në varësi të asaj që do ndodh në Hag. Këtu po, unë kam shumë shpresë mbas të shife, ne në jetën ushtarake tash nuk kam qëndruar gjatë. Dhe ne kemi një princip, themi nuk shef njëjtë si ai që qëndron në krye të shkallëve, si ai në mes shkallëve dhe ai në fund shkallëve. Tash ku diu se çfarë shohin kryetarit që po jep dorëheqje apo ai tjetër që pritet më ardh, mbas të shohin edhe më larg, shohin edhe në Hag atje. Dhe mund të ketë edhe në zhvillim tjetër që unë e pres, do të thotë dalin lirit e liderëve të partisë. Mirë, po ajo është një proces që nuk duhet të na entuziazmoj sepse nuk shkojnë bash lehtë ato format e procedurave, domethënë ankimimeve, ku ta diun e rishqyrtimeve, mund të marrin kohë, por si të qoftë. Sinjalet pozitive janë, drita diellit po shihet se do të linë prapë dhe Partia Demokratike do të kthehet me tërë ekipin që këtij vendi ja solli edhe lirinë, edhe pavarësinë, edhe shtetin, dhe do ta shpëtojmë këtë vend edhe një herë, ashtu siç kemi bërë në shekullin e kaluar, pra do ta shpëtojmë edhe herë nga kjo stërkeqe që ja kanë bërë subjekt politik aktual apo qeverisja aktuale. Duke uruar për një epokë të re me figura sa më të reja, zoti Berisha të falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit edhe ju për interesimin.